Eva Short. Shumë vështirë kemi të ndalim dy ekipet. Vazhdon dueli edhe duke u fjalosur. Nga ekipi Realit thonë se Ronaldo është më humanist. Nuk e di, unë për veti nuk jam favor i as njërit nga dy lojtarët, por e shoh me si e ka disi duket, është më human nga natyra. Ju pëlqen kjo veshje? Edhe një kod gjatë e kanë bëjtë Unicef reklamën. Do të me di se është Unicefi. Mund pak të duket nga pamja, nuk e di në gjarën se çfarë cili është më human. Janë statistikat, janë njerëzit fatet. Po, Ronaldo, që është më human. Po, çka për shembull për Ronaldo? E ka dhënë, e ka fitue këpucën e artë, e ka dhënë ndim për fëmijët e Palestinës. Kjo është fakt, po. Kjo është fakt që e din këtë bota. Gjithsesi, Ronaldo e ka, mu për vetë, më pëlqen një element shumë interesant, është shumë showman. Di me bo atmosferë. Si na? Gjithkush se ka ato. Se ke do të bëjë që në po. Messi e ka diçka tjetër, dhe e ka një veti të mirë, sepse doket shumë ma modest. Edhe kjo është veti e mirë, besaja, po. Njësë, në shumë të tëjë. Njësë ka dojtë për krasë Shqipërijës. Opa. Krasë Shqipërijës ka dollë në lojë Serbi Shqipëri. Besi. Ronaldo është friksuar për ekipin e vet. Ronaldo ka dollë me deklarat që po friksohen për lojën tonë, se ekipi im ka me qenë atë. Unë që shëtë di Ronaldo ka dollë mas komentit të mesit. Ajo fotokopje. Ronaldo do të kona i parë që ka dollë, menen mas lojës Serbi Shqipëri. Dallon shqiptimi për lojtarët e komësarës. Lutna. Gjithsesi mu po mduke që të gjithë nga kam për kroa, po? Shumë. Ka ka shumë. Po, ata që janë më ofë shqiptarë, ata jënë do të me kohë matë dashën. Por, iftojmë nga skena e supersides që të nga për kroajnë edhe të nga njojnë të pakten Kosovën shtetë. Gjithsesi, jemi në lojën e radhët e paqarë, ta shojmë se kush nga ekipet, nga dy ekipet, Tejsa është nga ekipi Barcelonës dhe Rifa. Ri Furnani, këtu është Gongu. Edhe një sigurim, që të mi disë. Sigurim nuk ta duhet. Mustani, në e në shumë patësor. Okej, dy garuesit, ta presim edhe fotografi të parë. Të gjithë keni të drejtë të fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Loja starton. Gjithë shka gati, të shojmë se kush do të na shfaqet në këtë enigmë të parë. Janë gjithsej 3 raunde, garuesit luftojnë për 5 pikë në këtë lojë. Shohim se kush do të jetë më i shpejtë që ta gjejë se kush po fshihet në këtë foto. Është Tejsa që e ka prekur e para. E ka shtyp Tejsa e para, ta shohim se çfarë përgjigje po na fat. Adolf Hitler. Adolf Hitler. Dritori Barcelonës. Ja. Përgjigja ishte e fundit. Adolf Hitler. Po çfarë bësh? Mos e zbulo fotografinë të pak. Ta presim edhe nga ekipi Realit. Është përgjigje jo në loj, por thjesht ta dim a e keni ditë apo jo. Çao Hernandez. Ja. Jo, Alben, keni ndonjë një përgjigje jo? Jo, nuk është Iniesta. Është Ronaldinho? Jo. Messi. Atëherë ta zvullojmë fotografinë nga publiku, thojnë Messi. Ta shojmë se kush është. A do të të tjerë? Në mire e kom pas kur thashtë që është të tjerë. Ja, kom që du. Loja e ponë, favor të Realit. Shumë e që dyshë me si nuk e njëshën lejtarin e vetë. Kje pak për tushme. Të Barcelonës. E mu për kundra zi mu duk logoja u shtaroke. Ta shojmë tani edhe raundin e dytë, që parë qipet në këtë fotografi. Pra për qëndrim maksimal. Gjithë shka gati me ekipet. Raundi parë për tifozët e Real Madridit. Shojmë se për këtë do të shkoj raundi dytë. Dhe kush po fshihet në këtë foto. Enigma. Është Rifati më i shpejt. E ka si për Rifati. Cristiano Ronaldo. A je sigur. Si buken që ha. Është. Do është ashtë montazh edhe kjo. Kjo e tha. Pozita Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo, të dy ekipet mendojnë që Ronaldo, por Rifati është ai i cili e ka shtypur i pari, ta shohim edhe fotografinë. Dy fitore për ekipin e Realit. Unë po thot, unë. Ta shohim tani edhe fotografinë e tretë, raundi i tretë. Pak aplauz. Gati për qendrim dy ekipet. Pikët tashmë janë fituar nga tifozët e Real Madridit, nga ekipi i Rifatit. Shohim atë ta kenë këtë round të nderit. Ekipi tifozëve të Barcelonës, kush po fshihet në këtë foto? Vokri. Është Tejsa ajo që e ka shtypur e para. Tejsa e shtypur e para. Fadel Vokri. Ta presim të përgjigje. Fadel Vokri, thot Tejsa me të bashkë dy lojtarët. Bërsa, çfarë po ja merr mendja juve? Fadel Vokri. Fadel Vokri, pse nuk e shtype gol? Manzuni me dorë. Ta shojmë edhe fotografinë e qartësuar se kush do të jetë Fadel Vokri. Fadel Vokri, një legjendë futbollit shqiptar, fitoria ju takon juve, ekipit të Realit. Shojmë edhe për shtona. Apo për tona, tani ta shojmë edhe rezultatin. 3-1. Kjo loj ka gjithsej 5 pik. 2 fitum 1, jo. Besoj që rezultati është 20, apo? 20 për Realin, dërsa... Atë aplauz, hajtë se si gjithë. Rezultati është 20 me 10 për Realin.